Inspekcionit detyrueshëm të makinave. Zoti Ripa, jemi bashk, faleminderit që pranuat ftesën. Çfarë ndryshon konkretisht dhe është e udhës formula e re? Do të thoja që formula e re është një formula aplikueshme dhe funksion. E tentuar prej disa perësh më parë që të mund funksiononte. Mendojmë që kjo formulë e cila do të filloj, pra kjo rregull që bazohet në këtë rregullore që do të hynë fuqi në janar të vitit 2025 dhe do të filloj të ndihet në kontratat e sigurimit në 1 janar 2026, është një risi, le të themi, me vlera për të gjithë sigurimin, industrinë e sigurimit në Shqipëri, dhe shpresojmë që të funksionojë në të ardhmen. Nëse do të kishte mundësi për të qenë një formulë më e mirë, ndoshta, edhe kjo mund të ishte, mund të kishte vend për të parë, nëse do të sillnim për referencë të njëjtin sistem që ekziston në Kosovë, ku kemi një sistem me përshkallëzim dhe më i thjeshtë për të kuptuar dhe ndoshta më i lehtë për të aplikuar. Ndërkohë që në rastin e kësaj rregullore kemi ndryshe të përcaktuar në bazë të risqeve të cilat do të mbarten mbi personat në bazë të disa kritereve që nëse ka interes mund t'i themi, por ndoshta të mos si zgjasim të tepër. E drejta, do ketë ndër ata që do të paguajnë më pak për 1 janarit nga sa paguhet sot, apo fillon çdo gjë prej çmimit aktual? Pa tjetër fillon çdo gjë prej çmimit aktual, dhe nga 1 janari 2025-ës ne do të vijojmë të jemi me çmimin aktual, por të mos harrojmë që ky shërben si vit për të cilin regjistrohen të gjitha ecurit e dëmeve të shkaktuara dhe do të ndëshkoj apo do të përfitoj për ata që nuk do të bëjnë dëme. Kurse për ata që gjatë gjithë vitit 2025 do të krijojnë dëme, atëherë në vitin 2026 ata automatikisht do të jenë me tarifa më të larta për të paguar për sigurimin e makinës së tyre. Kurse dikush kur ka sjellje korrekte gjatë vitit 2025, në 2026 do të ketë një sigurim, pra do të kontratën e sigurimit detyrueshëm të makinës do t'i kushtojë më lirë. Pra, do të kushtoj më lirë nga sa paguajmë sot, por gjatë 2025-ës çmimi në fuqi është ky që kemi paguar deri në këtë momente. Është vetëm viti vënë në dispozicion për të gjithë kompanitë e sigurimeve për të mbledhur të dhëna për drejtuesit e mjeteve, thoni ju. Korrekt. Kjo është. Pyetja që lind tani është a do të ketë ende ndër ata që lëvizin pa siguracion apo do të merren masa për këtë çështje? Ky është një problem i cili është i mbartur dhe nuk e zgjidh kjo rregullore. Ky është një problem i cili i përket strukturave shtetërore, policisë e të tjera, të cilët krijojnë një pool, një grup të pasiguruarish, të cilët për hir të vërtetës bëhen barr jo vetëm për kompanitë e sigurimit, por edhe për ne, të tjerët që sigurohemi. Sepse në fund fundit kur ata shkaktojnë dëme, këto dëme duhet në paguar nga kompanitë e sigurimit, kështu është vendosur. Dhe mos sigurimi i detyrushëm prej këti kontingenti i kushton gjithë shoqërisë. Gjithashtu, mund të themi dhe si pas disa prononcime të mëhershme të kompanive të sigurimit, kemi dhe problematikën tjetër kur ai mund tjeti siguruar dhe nuk regjistrohet dëmi i shkaktuar prej ti. Pra në këtë rast e thoni ju bien dakord me njëri tjetrin për të ndarë dëmin se kush merr më shumë të ardhurë? Jo me këtë qasje, pasi ajo ka aty kemi të bëjmë vetëm me marrëveshjet sipas kartës europiane deri në 30.000 lekë, ku faktikisht është janë shumë të vogla dhe nuk ka problematik dhe ajo ka funksionuar dhe është gjë e mirë, por bëhet më tepër problem kur kemi dëme të mëdha, dëme të cilat kushtojnë. Dhe në rastin e mos pasjes një makinë të siguruar apo kur dëmi i cedohet, i qohet një të pasiguruari, atëherë këtu shoqëria përgjegjëse sigurimit nuk paguan dëmin dhe si pasoj gjithë dëmin ndodhur mbartet tek ai fondi i përbashkët i të gjitha shoqërive të sigurimit. Dhe kjo pikërisht shkakton kosto të shtuar për një pjesë prej tyre.
A do rritet përgjësia e kompanive të sigurimit, zoti Ribaj, në përmjet këti ligjit të ri që hynë në fuqi, sepse deri më sot ka edhe ndër ata qytetar që ankohen për vonesa apo lënje pas dore të problematikave të tyre? Ky është problem dhe shpresoj që vetë kompanit e sigurimit të marrin më seriosisht këtë gjë, se sa nga kjo regulore. Kjo regulore nuk i bën ata më të përgjegjshëm se që janë, për isë e vërtetës. Deri diku, kjo regulore është më tepër në krahun malus se sa bonus. Pra, po të shikohet përqindja e të fituarit, duket sikur më tepër është ndëshkuese se sa për të mbështetur dhe motivuar të tjerët, që ekziston, por jo në proporcion të njëjtë. Dhe kurse për të qenë të përgjithshëm, për përgjigje në kohë, për të dëmshpërblyer, kjo është një çështje që përket kompanive të sigurimit, nëse ato duan të rrisin reputacionin e tyre dhe ato duan më tepër të siguruar dhe të jenë vërtet industri besimi siç është çdo industri financiare. Pra është një çështje e tyre që duhet patjetër të punojnë në drejtim të kësaj. Po ndër qytetarët, a shihni ju realisht dëshirë për të siguruar? Pra dua të them si paraqitet pesha që zë siguracioni detyrueshëm, TPL apo AI Kasko? Fatkeqësisht sigurimi detyrueshëm në Shqipëri qëndron në nivele shumë të larta krahasuar me sigurimin vullnetar. Pra sigurimi vullnetar që vetë individët duhet ta bëjnë është në raporte shumë të ulta. Kjo nuk është as pak e mirë, tregon munges zhvillimi, munges dije, por do të thoja dhe munges nxitje dhe punës që duhet bërë nga vetë aktorët e tregut. Nuk mund të presim aktorët e tregut, nuk mund të presim, pra ku flasim industria e sigurimeve, agentët, brokerat që janë në këtë industri, autoritetet e tjera, nuk duhet të presim që ata të vinë vetë të sigurohen nëse ata nuk i u bëjnë me dije përfitime dhe të mirat që i janë nga ky sigurim. Nuk jam dakord dhe mund të jetë një diskutim tjetër, sigurimi i detyrueshëm edhe për banesat. Pasi, ky mund të avi me kosto më të larta, me çmime më të larta dhe të tjera probleme për ata që janë të rregull dhe dinë që duhet siguruar. Pra, në këtë drejtim, kompanitë e sigurimit duhet të punojnë më shumë për të fituar besimin dhe të bëjnë të ditur përmes produkteve të tyre, politikave të tyre, për të bërë të ditur tek gjithë konsumatorët dhe gjithë individët të rrisin dhe të nxisin sigurimin e sigurimit vullnetar. Është për hir të vërtetë së shumë i lirë. Në këtë drejtim kompanitë e sigurimit kanë qenë shumë me një qasje shumë pozitive për të ruajtur prime sigurimi apo çmimin e kontratës sigurimit në tarifa shumë ekonomike. Kjo është një strategji për të hyrë në treg, normal. Dhe, por nga ana tjetër, shikojmë që individët nuk e përqasin, nuk sigurohen. Do të thoni ju, po ka ndonjë gjë tjetër që nuk shkon në këtë mes. Po ndoshta paksa jo populiste nëse unë e them, por ja vlen të thuhet kur individët mendojnë që po na ndodhi një dëm, një përmbytje, po na ndodhi një shkak